Mirë brëma të ndëruar shikues të televizionit 7, kemi nisur kështu edicionin e lajmeve të orës 19:30. Aksidenti i rënd në autostradën Ibrahim Rugova pas përplasjes mes një kamioni e një veture. Vdesin 2 gra, viktimat ishin shtetasit të Shqipërisë. Vdekjen e tyre e kanë konstatuar institucionet shëndetësore në Kosovë. Nga policia vendit njoftojnë se brenda 24 orëve në vend ndodhen 50 aksidente. Nis ushtrimi i përbashkët mes ambasadës amerikane dhe policisë e Kosovës, aktiviteti që filloi me rreth 2 orë vonesë u paralajmërua të zgjas deri në ora 21. Në ushtrim u përfshin disa njësi policore nga patrullat e rendit deri tek njësitë e reagimit të shpejtë. Policia kërkoi që të reduktohet qarkullimi në lagjën Arboria. Ullet numri i rasteve që institucionet shëndetësore referuan tek Fondi Shëndetësor i Kosovës për trajtim jashtë vendit. Brenda 11 muajve mbi 800 raste kërkuan që të shërohen përtej Kosovës. Nga ky institucion tregojnë se nuk u mbetën as borxh spitaleve veç mas atyre në Turqi. Paton Peci e betimin si kryetari i Mitrovicës së Jugut, Bedri Hamza e pret në zyrë për t'i dorëzuar detyrën dhe i uron suksese. Sot gjithashtu u betua dhe Ferit Idrizi në mandatin e dytë si kryetari i komunës së Vushtrisë. Të dy zotohen se do ta kryejnë detyrën me përgjegjësi. Në Mitrovicën e Jugut organizohet një peticion për minatorët, përmes tij kërkohet që kësaj kategorie t'i mundsohet pensionimi i parakohshëm. Sipas Institutit për Hulumtimin e të Drejtave të Njeriut, ligji për këtë çështje duhet të ndryshohet, nisma firmosët nga plot qytetarë. Festat shijojnë më shumë kur çmimet ulen. Nga 6 deri më 14 dhjetor, zbritje fantastike në Baumarket. Mos e humbesni, ofertat e festave janë këtu. Edicionin e nisi me një aksident të rënd ku kanë humbur jetën 2 gra pas përplasjes së një veture dhe një kamioni në autostradën Ibrahim Rugova në rrugën Suarek-Prizren. Vdekja e viktimës së parë u konfirmua në vendin e ngjarjes, derisa viktima e dytë ka vdekur gjatë kohës që po dërgohej në qendrën klinike universitare. 2 persona humbën jetën nga ky aksident i rënd. Kjo pasi një vetur me targat huaja u përplas me një kamion që po transportonte produkte ushqimore. Aksidenti ndodhi në autostradën Ibrahim Rugova në rrugën Suarek-Prizren. Fillimisht u raportua një e vdekur e që ishte drejtuesja e veturës. Siç konfirmoi policia, vdekja e saj ishte konstatuar nga ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Sot rreth orës 7:40 në autostradën Ibrahim Rugova në kilometrën 26 ka ndodhur një aksident trafiku me pasoja fatale. Në këtë aksident kanë qenë përfshira një mjet i rënd transportues kamion me targa vendore dhe një vetur me targa të huaja. Si pasojë e aksidentit, drejtuesja e veturës ka humbur jetën, ndërsa drejtuesi i kamionit ka pësuar lëndime. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Më pas u konfirmua edhe vdekja e një gruaje tjetër që ishte lënduar rënd. Ajo ka pranuar së pari trajtim në spitalin e Prizrenit, siç i kanë thënë televizionit nga aty. Por si pasojë e përkeqësimit të gjendjes, ajo është nisur për në QKUK, me që rast ka humbur jetën gjatë rrugës. E se në QKUK u pranua pa shenja jete, tregoi Nasër Sylla, drejtori i emergjencës. Në gjendje të vdekur, komplet e vdekur, veç e konstatu vdekja. Në 24 orëshin e fundit janë raportuar gjithsej 50 aksidente, prej tyre një me fatalitet, 18 me të lënduar e 31 me dëme materiale. Policia e Kosovës sot ka pasur edhe një aktivitet të përbashkët me ambasadën e SBA-s në Prishtinë që ka nisur në orën 17 me 2 orë vonesë e që do të përfundoj në ora 21. Ky ushtrim do të zhvillohet në shkallë të gjerë dhe ndërlidhet me përgjigje ndaj krizave të mundshme. Ekipi i televizionit 7 ka përcjell atë në disa pjesë të kryeqytetit dhe ju sjell disa pamje pa koment nga zhvillimi i tij.
Vjoj me zhvillimet të tjera, Kuvendi Komunal i Vushtrisë ka mbajtur seancën inauguruese ku është betuar kryetari Ferit Idrizi dhe asamblejistët e rinj të kësaj komune. Idrizi, që mori mandatin për herë të dytë, është zotuar për punë në shërbim të gjithë qytetarëve. Zyrtarët e policisë erdhën këtu për çdo rast. Mëngjesin e së premtes kishte hyrje dalje të shpeshta në shtëpinë e kulturës në Vushtri. Aty përveç qytetarëve po mblidheshin edhe ata që u votuan më së shumti në zgjedhjet lokale. Me duar trokitje pritet edhe kryetari Ferit Idrizi, që fitoi mandatin e dytë me 9 nëntor. Për ceremonia e inaugurimit vonohet për pak minuta derisa të vendoset fotografia e presidentës. Pas intonimit të himnëve bëhet verifikimi i mandateve të asamblistëve. Konstatoj se të pranishëm janë 31 anëtarë të Kuvendit. E më pas edhe betimi i tyre. Se do t'i kryj me nder, me besnikri, pa anime e me ndërgjegje dhe sipas ligjit, detyrat dhe do t'i ushtroj autorizimet e mia si anëtar i Kuvendit të Komunës së Vushtrisë në mënyrë që të sigurojnë kushte për jetë të qetë për të gjithë. Betohem. Ceremonia vazhdoi edhe me deklaratën solemne të Ferit Idrizit, i cili u zotua për vazhdimin e projekteve zhvillimore për qytetet e fshatrat e kësaj komune. Unë, Ferit Idrizi, betohem ose deklaroj solemnisht që do t'i kryej detyrat e mia dhe do t'i ushtroj kompetencat e mia si kryetari i Komunës së Vushtrisë me nder. Gjatë këtij mandati do të vazhdojmë me projekte që të zhvillojmë qytetin tonë dhe fshatrat tona, që ta modernizojmë administratën, që ta përforcojmë arsimin, shëndetësinë, infrastrukturën dhe ekonominë lokale. Po ashtu, do të punojmë për më shumë rend e ligj, shërbime më të shpejta për qytetarët. Me 14.580 vota, Idrizi kishte fituar në raundin e dytë ndaj kundër kandidatit Sulejman Meholli nga Lëvizja Vetëvendosje. Betimin sot e dha edhe kryetari Mitrovicës Jugut Faton Peci, i cili ja mori qeverisjen PDK-s në këtë komunë. E pikrisht nga kryetari deri tashëm Bedri Hamza ju prit në zyrë, ngrohtësisht nga aty i urua sukses. Madje u shkëmbyen edhe disa batuta. Gjendjen shëndetësore se ka të mirë, por ditën e inaugurimit të djalit nuk do ta humbë. E Faton Peci ndihej i nderuar para se të hyjë në sallën ku do betohej si kryetari i Mitrovicës. Kënaqësi, ndjenje madhe, ndjenje jashtëzakonshme dhe nderi më i madh që një qytet mundet të kalojë. Përqafimi me nënën e tij është gjëja e parë që bën teksa hyn në shtëpinë e kulturës mes duar trokitjeve. Në sallën e mbushur përplot, gjithçka nis me himnin shqiptar e atë kosovar. Por pas verifikimit të mandateve të asamblistëve u vrejt mungesa e njërit, atij që garoi kundër Pecit për kryetar. Nga 31 asamblist, 30 janë për, 1 mungon. Nga Partia Demokratike e Kosovës, Arjan Tahiri. Sidoqoftë të tjerët që ishin prezent dhanë betimin e tyre se do të shërbejnë me përgjegjësi për Mitrovicasit. Betohem. Dhe në pajtim E me dorën lartë e duke lexuar në telefon, betimin para të pranishmëve e dha edhe kryetari i ri i Mitrovicës Faton Peci. betohem. Ky tha se nuk do premtoj mrekulli për punë me nder gjatë mandatit të tij 4 vjeçar. Do të punoj me ndershmëri, me zemër, me durim e me drejtësi, për me kthy dinitetin e qytetit e Mitrovicës. Si ju premtoj mrekulli, por ju premtoj punë të ndershme çdo ditë. Edhe si kryetar i pari veprimi i tij është përqafimi e dhurimi i luleve për nënën e bashkëshortën. E punën e parë të tij në zyre tashmë vetëse e ka vendosur se cila do të jetë. Vendimi i parë është themelimi i komisionit komunal për vlerësimin e nevojave të fëmijëve të cilët kanë nevoja të veçanta për të pasur të qartë se sa asistent në mbështetje edhe në përkraje të fëmijëve për nevojat të veçanta
është në sistemin arsimor të komunës Mitrovicës. Por për ta bërë atë, ju desh të shkonte të pranonte detyrën zyrtarisht nga ish kryetari, që si askush tjetër në Kosovë, po e priste në zyre. Para medjave, Hamza i uroi punë të mbar kryetarit të ri, teksa ky i fundit e falenderoi atë për mikpritjen dhe u zotua për punë. Heroine, suksese edhe ju prifte mora e na prifte mora. Ndeshëm dhe kryetar për mikpritjen, unë tash edhe si kryetari i qytetit, ndeja që edhe në emrin të qytetarit Mitrovicës, që u uroj dhe përgëzoj, falenderoj për çdo punë të mirë që keni bërë për qytet. E fare në fund, ish kryetari ja përmendi kryetarit aktual edhe një kafe. Tash më ndrojmë kafe se le ma qep një kafe mua ne. E Hamza që tash mban pozitën e kryetarit dhe kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër ka publikuar sot këngën zyrtare të fushatës së PDK-s të titulluar We Rise Together, një projekt krejtësisht inovativ që manifeston përdorimin e inteligjencës artificiale në krijimin e një materiali zyrtar elektoral në Kosovë. Hamza tha se kënga përfaqëson frymën e fushatës, bashkim, energji dhe eci përpara në përputhje të plotë me sloganin Bashk përpara. Sipas tij, përfshirja e teknologjive të reja në komunikimin politik është shenjë e vizionit modern të PDK-s dhe përkushtimit për ta quar vendin drejt inovacionit dhe zhvillimit. Kryetari i PDK-s e shoqëroi publikimin me këtë mesazh: We Rise Together është kënga jonë e fushatës, sepse po, ne ngrihemi bashkë dhe vetëm së bashku ecim përpara. Kjo këngë është gjeneruar me inteligjencë artificiale si dëshmi e vizionit dhe përkushtimit ton për ta përqafuar inovacionin dhe të ardhmen e Kosovës. Ju ftoj ta dëgjoni, ta shpërndani dhe ta përfshini në materialet tuaja digjitale. Bashk përpara PDK 130 ka shkruar Hamza. E në komunën që qeverisi për 4 vite Hamza në Mitrovicë të Jugut, Instituti për Hulumtimin e të Drejtave të Njeriut ka hapur një peticion ku po kërkohet ndryshimi i ligjit për pensionimin e parakohshëm të minatorëve. Të rinj të moshuar po ndalen në sheshin e Mitrovicës. Këta po japin firmat e tyre në peticionin i cili kërkon ndryshimin e ligjit për minatorët, saktësisht për pensionimin e parakohshëm të tyre. Drejtat e minatorëve, kushtet, pensioni me kontinuitet shumë 70% i pogës, me dalë moshën 50 ose 55 vjeç mos shuti, mirë po këtu jenë konë edhe gjitha qeverit në ka pranu, në ka thonë janë të moshme, janë të arsyeshme, mirë po deri me sot nuk u realizu. Osmani nga Sindikata Punëtorëve të Trepçës në Stanberg tregon për numrin e madh të vdekjeve të minatorëve, pikërisht për këto shkaqe. Pemas luftës, deri tani na i këtë morë dhe shënime diku për 1.600 minatorë kanë vdekë për kushtet e vështira, dhe më honë për smundje profesionale, brënhet, asma, dhe më honë këtu smundje që fituhen me njerë, pe më rri moshe 65. Ky peticion u organizua nga Instituti për Hulumtimin e të Drejtave të Njeriut. E drejtoresha Kaltrina Regjepi Dragusha tregon numrin e nënshkrimeve dhe atë që po e synojnë si institut. Që synojmë të mbrim mini nënshkrime, në bazë të cilëve planifikojmë të njihet e drejta minatorëve për pensionim të parakohshëm, të krijohet një listë smundjeve profesionale për të cilët minatorët, së shkak të cilëve minatorët shumë shpesh deri moshën 65 vjeçare duhet të punojnë, përkundër që shëndeti i tyre është i rënduar dhe nuk mund të pensionohen më herët, dhe po ashtu të bëhet ndryshimi i ligjit të minatorëve. Ky peticion do të qëndrojë i hapur edhe të shtunën dhe të dielën në Mitrovicë. Jo peticion, por protest mbajtën këtë të premte punëtorët e korporatës energjetike të Kosovës. Kjo si shenjë pakënaqësie për kushtet e punës, e ku gjithashtu është kërkuar edhe rritje pagash. E nëse kjo nuk ndodhu, paralajmëruan veprime më radikale. Kërkesat që kam për punëdhënësin e tyre i shpalosën me pankarta. Të premtën punëtorët e Kekut protestuan para zyrave të këtij institucioni në kryeqytet. Kryetari i sindikatës së re të Kekut Nejat Lumnica ka kërkuar pagën e 13.
kërkesat tona kanë qenë që nga fillimi I vitit për ngritje të pagave. Atëhere, kur është ngrit çmimi I energjisë elektrike për 16%, por jo edhe pagat tona. Faktikisht, ne e dim prodhimin e energjisë elektrike, punëtorët e Kekut prodhojnë, e ketë si e kesko bohet milioner. Këta nuk e dëshirojmë dhe nuk do të lejojmë. Rritje të pagave kërkoi edhe kryetari I sindikatës Kost Arben Plana. Jemi prag finales. Jemi prag fitores së madhe që t'i rritëm pagat. Jemi përfitore sepse jemi qëllu të bashkuar. Dhe bashkimi ka arrit mu bo me vjuve punëtor të Kostit dhe Kekut. Nga kjo protest u kërkua që situata të mos politizohet. Kisha dashur që protesta e punëtorëve të Kekut të mos politizohet. Shumë herë mramje, shohëm analista edhe njerëz saktun nga politika, tekst partive politike. Nëse kërkesat e tyre nuk përmbushen, sindikata deklaruan se do të protestojnë edhe një herë tjetër, e madje paralajmëruan veprime të ashpra. Ish kryeshefi I Kekut Nagib Krasniqi këtë të premte u paraqit në seancën ku po akuzohet për keqpërdorim të buxhetit të shtetit në vlerë prej 37 milion eurove. Bashkë me të është edhe avokati Yusuf Zenaj I akuzuar për ndihmë në kryerjen e veprës penale, por seanca është shtyer. Paraqitja dytë brenda 5 dite në gjykatë. Ish kryeshefi I Kekut Nagib Krasniqi këtë premte mori pjesë në seancën ku po akuzohet për keqpërdorim të buxhetit të shtetit në vlerë prej 37 milion eurove. Bashkë me të, në bankën e të akuzuarve ul edhe Yusuf Zena, përfaqësuesi një kompanie. Ky I fundit I akuzuar se ka ndihmuar në kryerjen e veprës penale. Me të nisur seanca, mbrojtja kërkoi fjalën. Ka dërguar një kërkesë për shtyrje të kësaj seance, pasi që bashkëshortja e tij ka pas një aksident trafiku në Gjermani dhe se urgjentisht është dashur që të udhtoj për në Gjermani. Për këtë qëllim, gjykatës I ka dorëzuar prova të mjaftueshme. Duke parë këto rrethana, kryetari I trupit gjykues pati një pyetje për të akuzuarin Krasniqi. A dëshiron të mbrojtë avokatja apo dëshiron të ndrojë avokat apo si është ndihmuar? Gjyqtari Rahman Beqiri parashikoi një gjykim të gjatë duke marrë parasysh lëndën voluminoze. Pritet të jetë një proces marrë parasysh nëse është dëshmitar, numër të madh provave e domosdoshmërisht me siguri do të ketë edhe ekspertiza. Këto rrethana që u shfaqin këtë premte në seancë, sipas prokurore speciale Fikrie Fejzollau, mund të zvarrisin procesin gjyqësor. Vërtet saksova datën, përkundër faktit që nuk mund të jem e sigurt nëse mund të jem unë prezente si përfaqësuese e prokurorisë apo jo, por gjithsesi të kujdesem për zëvendësimin tim, por në të njëjtën kohë, në mënyrë analoge, kisha dashur nga gjykata që të kërkoj edhe nga ana e mbrojtjes të veprojnë po të njëjtën mënyrë, që mos të kemi prolongime të tilla. Pasi palët përfunduan komentet, seanca radhës u caktuar për në mes të janarit. Po në gjykatën themelore në Prishtinë, këtë të premte ka vazhduar gjykimi ndaj të akuzuarit për krime luftës Slaxhan Trajković, I cili gjatë seancës deklaroi se gjatë luftës ju doli në mbrojtje shqiptarëve. Pas 3 vitësh nga arrestimi, këtë premte erdhi koha që ta janë mbrojtjen e tij. I akuzuari për krime lufte Slaxhan Trajković fjalën e nisi duke treguar se në kohën kur pretendohet se janë vrarë civilet në Voshtri, ka qenë duke festuar në shtëpinë e tij. Me 6 prill kam qenë në shtëpi. Atë ditë kam festuar Rogjëndancinu ditën e datëlindjes së djalit tim. Edhe pse ka shërbyer me uniformën e milicisë serbe gjatë kohës së luftës, Trajković mohon se ka qëndruar në Reznik gjatë periudhës ku akuzohet nga Prokuroria Speciale e Kosovës. Para lufte, po as gjatë lufte, Jo stali kështjella. Në teritorin e Reznikut. Ish policia e Republikës së Kosovës mori edhe përfshirje në vrasjen e 9 anëtarëve të familjes Ujkani, duke pretenduar se ka pasur raporte të mira pas luftës me ta. Pas lufte, sam bio 3 ili 4 puta kam qenë 3 apo 4 herë kod porodice Ujkani. Te familja Ujkani. Kanë punuar për vendosjen e keramikave, pllakave. Njëri ka qenë një policë I rangut të lartë me gradë.
Ky u shpreh I gatshëm të vendoset edhe para detektorëve të gënjeshtrave, këndse për të vërtetuar pafajësinë e tij. Çdo akuzë që më ngarkohet me këtë akt akuz, unë jam I gatshëm të më vendosni pranë Ili na hipnozu. Të gënjeshtrave. Da, ovaj Slađan Trajković nema veze ni sa jednom tačkom ove optužnice. Ky është Slađan Trajković, unë jam ai dhe asnjë pikë akt akuzës nuk ka lidhje me mua. I uniformuar në kohën e luftës në anën okupatore rrëfej edhe një aksion të UÇK-s, ku I kishin mbetur të plagosur 6 kolegë. Janë vrarë në hyrje të shtëpive. Da. I tog dana Dhe atë ditë I sutradan dhe të nesërmën kad trebalo da se održi sahrana, kur është dashur të bëhet ceremonia e vorimit, ka pasur një sulm nga UÇK-ja në këtë hoca dhe me këtë rast janë plagosur 6 zyrtar policor, pjesëmarrës nga UÇK-ja më kanë thënë që këta kanë marrë pjesë në atë sulm, mirë po kjo nuk ka rëndësi. Slađan Trajković tregoi edhe strategjinë e luftës që forcat serbe përdorin për të mbrojtur nga bombardimet e NATO-s. E kemi lagur një batanje të kalit. I bacili smo ga na traktor. Dhe e kemi gjuajtur në një traktor. Jer smo se plašili da će NATO da nas gađa. Gjuajtur e kemi hedhë në një traktor, sepse jemi friguar që NATO mos na shkrep, mos na gjuaj, arsye të nxehtësisë të cilën e lëshon traktori. Gjatë gjithë kohës fluturonin aeroplan mbi Bajir. Bilo je puno aviona. Ka pasur shumë aeroplan dhe mendoj që e kanë gjuajtur në drejtim të kazermës Bajir. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës me 12 korrekt të 2023-s ka ngritur akt akuzë kundër Slađan Trajković, I cili akuzohet për krime luftës kundër popullatës civile. E në mbrojtje të krerëve të luftës që po gjykohen në Hag, nesër protestohet në Shkup në orën 13 në sheshin Skënderbeu. Kandidati për deputeti I Partisë Demokratike të Kosovës, Abelar Tahiri, ka bërë të ditur se ka zhvilluar një bisedë telefonike me ish presidentin e vendit Hashim Thaçi nga Haga, duke I cilësuar atë si një moment gjithmonë emocional. Tahiri ka theksuar se gjatë bisedës e ka njoftuar presidentin se nesër zëri shqiptarëve do dëgjohet fuqishëm në Shkup në mbështetje të kërkesës për drejtësi dhe liri për çlirimtarët. Gjithmonë emocionuese me bisedu me presidentin Thaçi në bisedën telefonike që pata sot me të, e njoftova se nesër zëri shqiptarëve do dëgjohet fuqishëm në Shkup, sepse kur kërkohet drejtësi nuk ka kufi, ka shkruar Tahiri. Edhe kryetari I Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka mbështetur protestën e nesërme në Shkup në mbrojtje të krerëve të UÇK-s që po gjykohen në Hag. Gjithmonë për kraje të luftës së drejtë çlirimtare, ka shkruar ai. Po ashtu sot, mbështetje për protestën ka dhënë edhe kryetari I Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti. Lidhur me këtë organizim dhe përgatitjet që janë bërë, detaje ka dhënë në emisionin frontal në të 7 Rafet Lapashtica nga organizata veteranëve të luftës së UÇK-s. Ai bajti është shprehur se në këtë protest po presin rreth 20.000 pjesëmarrës. Personal, për me shku se na nuk mujmë me imponu kërkan me shku mirë, po të gjitha protestat janë kom të knaqshme, pritjet janë me marrë pjesë dikon 15.000, 20.000 njerëz. Pra presni që të ketë një shifër të tillë. Në çdo protest të pritjet që I kemi pas, e kanë të I kalu numrin, domethënë edhe në Evropë edhe në Republikën tonë të Shqipërisë, po edhe këtu në Prishtinë, unë besoj që edhe në Shkup kanë me të I kalu. Ndrojmë tani temë. Fondi I sigurimeve shëndetësore këtë vit ka pranuar 10% më pak referenca për trajtim të pacientëve jashtë vendit, siç bëhet me dije, si vjet ka pasur 866 aplikime, gjithsej e mbi 200 nga to ishin urgjente. Është njëra nga 4 klinikat që referon pacient për trajtim jashtë vendit. E këtë vet numri atyre që shërim zgjetën në pediatrinë e QKUK-s ka rënë. Kjo është vërejtur nga rastet që kjo e fundit ka referuar tek Fondi I Sigurimeve Shëndetësore për gjatë gati 12 muajve.
Këtë tha për të shtatë drejtori FSSH-s Amir Keka. Kemi një numër të konsiderueshëm të rënies së referimeve pikërisht nga këto klinika, për shembull mjekësi nukleare nga 213 referime që ka pas në vitin 2024, tani ka 101, rreth 112 referime më pak. Pastaj kemi pediatria që ka rreth 35 referime më pak. Keka foli për numrin e përgjithshëm të aplikimeve për shërim jashtë vendit për gjatë 12 muajve. Nëse referohemi dhënave zyrtare që i kemi deri në muajin nëntor, gjithsej kemi 886 aplikime në Fondin e Sigurimeve Shëndetësore, nga të cilat 617 kemi raste të rregullta, ndërkohë që 269 kemi raste urgjente. Përkthyer në përqindje, rreth 70-30 është numri i referimeve nga QKUK-ja në Fondin e Sigurimeve Shëndetësore. A i tha që këtë vetë nuk kanë pasur borxhe ndaj spitaleve kryesisht të Turqisë. Në vitin 2023 dhe në 2024 qeveria e Republikës Kosovës ka ndarë një buxhet shtesë rreth 19 milionë euro, buxhet ky i cili ka ndihmuar shumë për trajtimin e pacientëve si dhe për të shlyer disa nga obligimet të cilat i ka pas fondi, të cilat janë akumuluar ndër vite. Për rastet urgjente, Fondi i Sigurimeve Shëndetësore nënshkruan zotim për trajtim brenda 72 orëve. Në anën tjetër është rritur dukshëm borxhi që qytetarët e 8 komunave ja kanë kompanisë rajonale të ujësjellësit të Prishtina. Nga ta thuhet se ja kanë mbritur vlerën 45 milion euro e nga të njëjtit paralajmërohen veprime ndaj borxhimve. Është element ekzistencial për secilin. E jo të gjithë qytetarët kanë qasje në të. Por edhe ata që furnizohen rregullisht me ujë të pishëm, të rregullt s'po janë gjithnjë me pagesat e faturave. Qytetarët e 8 komunave i kanë borxh mbi 45 milion euro kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina në 8 komuna. Kompania rajonale e ujësjellësit Prishtina në vazhdimsi ballafaqohet me probleme të natyrave të ndryshme, sepse kur qytetarët nuk paguajnë për shërbimet e ujësjellësit dhe derisa borxhi ka arrit shumë mbi 45 milion euro, atëherë edhe normalisht që ne nuk mundas edhe të investojmë në infrastrukturën në rrjetit të ujësjellësit. Sipas kësaj kompanie do të ndëshkohet të çdo qytetar që nuk paguan më shumë se 2 fatura. Nëse nuk paguan 2 fatura e lartë, ne kemi të drejtë ligjore që ta shkyqim nga shërbimet e rrjetit të ujësjellësit. Në të njëjtën kohë kemi edhe zyrën ligjore që merret me lëndët të cilat i dërgojnë te përmbaruesit privat. E se pagesat duhet të bëhen rregullisht, e thonë edhe vetë qytetarët, të cilët shprehen se s'janë të shtrenjta. Dikon 6-7 euro është për muaj, që nuk është një kosto e përballueshme. Nuk është shtrenjtë. Duhet me paguajnë se ti përshfrytëzon që ajo është vetë uji është dyqysh i gjena. Duhet me paguajnë. Uji është ajo një sent që s'mundesh me nejt pa ta. Ditëve të fundit në shumicën e komunave të rajonit të Prishtinës, qytetarët janë përballur me reduktime për shkak të disa punimeve në rrjet. E pikërisht çmimi i tarifave të ujësjellësit pritet të shtrejtohet nga 1 janar i vitit të ardhshëm. Autoriteti rregullator për shërbimet e ujit ka thënë se janë në shqyrtim të aplikacioneve tarifore. Ju njoftojmë se institucioni jonë është aktualisht në proces të analizës dhe shqyrtimit të aplikacioneve tarifore. Në momentin kur procesi i vlerësimit të aplikacioneve tarifore të përfundon, do të nxjerrë vendim për urdhëresa tarifore për periudhën 2026-2028, të cilat do t'jenë gati dhe do të publikohen me 31 dhjetor 2025, thuhet në përgjigjen e autoritetit rregullator për shërbimet e ujit. E me këtë lajm për shtrenjtimin e ujit të pishëm, po e mbyllim edhe këtë edicion informativ, vetëm pas pak ju pret Euro7, edicioni më i ri, emisioni dedikuar ekonomisë dhe gjatë gjithë kohës keni Gazetën Ekspres për të informuar. Mirëmbëjtje.